Në kuadër të aktiviteteve për shënimin e 20 vjetorit të themelimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, mbrëmë në qendrën për kulturë në Tetovë, u mbajt një koncert artistik organizuar nga Fakulteti i Arteve i USHT-së. Në këtë koncert performuan studentët e Fakultetit të Arteve dhe emra të njohur të skenës shqiptare, të cilët njëkohësisht janë ligjërues në programin studimor të muzikës. Në këtë koncert të pranishëm ishin rektori i Universitetit Shtetëror të Tetovës, Vullneta Meti, rektori i Universitetit të Tiranës, Dhori Kule, Ministri Arsimit dhe Shkencës, Abdila Qimademi, stafi akademik i USHT-së, personalitete publike nga Shqipëria, Kosova dhe vendi, profesor dhe student. Koncerti filloi me intonimin e këngëve, Zogu i Horit, Lan Vasha, Graduale dhe Ulu Maltë Dalhana, që u interpretuan nga kori Universitetit Shtetëror të Tetovës me dirigent Arifik me Gjemaili. Më pas u luajt një pik në klarinet nga studentët Ramadan Osmani, Jovan Tracevski, Ylber Thaci dhe Arsim Osmani. Në këtë koncert me një pik artistike u paraqiten edhe studentët Flamure Abdullahi, Diana Osaj, Syhana Reci dhe Albulena Baftiari nga klasa e profesor Blerim Grubit. Në koncertin që u organizua për nder të jubileut të 20 vjetorit të themelimit të USHT-së nga Fakulteti i Arteve, nuk munguan as emrat e njohur të estradës shqiptare si Kasriot Tushaj, Selami Kolonia, Nita Lumani Zenuni, Shkodran Tolaj, Besiana Mehmedi, Bajram Ali Idrizi, Kushtri Mahmeti, Fjolla Iseni dhe Besiri Ismaili. Po ashtu me disa pika artistike në skenu paraqiten edhe profesor Blerim Grubi me viol, Ariana Kurju Grubi piano, Shkëlzen Baftiari piano, Shkëlzen Pajaziti violin, Sihana Badivuku violin dhe Orkestri Universitetit Shtetëror të Tetovës. Ky aktivitet kulturor solli emocione të veçanta tek të pranishmit në sallë. Studentët dhe profesorët vlerësuan se ky koncert ka qenë mjaft madhështor këto ditë feste për Universitetin Shtetëror të Tetovës.